Gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë për 8 persona të arrestuar 2 ditë më parë nga SPAK për kultivim të bimeve narkotike në Kruj. Për 7 prej tyre u lanë në fuqi masa arrest në burg, ndërsa për Skënder Velja u caktua arrest në shtëpi për shkak të moshës dhe gjendjes shëndetësore. Për këto dosje u lëshuan 13 urdhra arreste, ku 5 prej tyre vijojnë të jenë në kërkim. Hetimet kanë nisur në vitin 2020, ku rezultoi se kanabisi kultivohej në tokë shtetërore, zonë pyllzuar në 5 fshatra të Krujës. Në një prej rasteve policia sekuestroi 145 kg kanabis e paketuar gati për shitje. 13 personat e akuzuar janë pjesë të dy grupeve dhe nga përgjimet ka rezultuar se ata komunikimin i kryen me aplikacione dhe radio komunikuese të ngjashme me ato të policisë. Hetimet për operacionin e SPAK kanë nisur që prej 3 vitesh dhe në veprimtarinë kriminale janë përfshirë edhe kryeplisht të fshatrave si dhe punonjës policie. Gjykata e Durrësit ka lënë në burg Habib Rexhën, autorin e vrasjes së Arjan Gosës në Kavaj të dielën e 21 majit. Ndërkohë është në arrest shtëpi e shoku i tij, Ervis Kurti, i cili dyshohet se kishte ndihmuar të largohej nga vendi i ngjarjes pasi kreu krimin. Ndaj Kurtit rëndon akuza për veprën penale të moskallëzimit të krimit. Në seancën me dyert të mbyllura, Habib Rexha ka mohuar që vrasjen ta kishte kryer për motive gjakmarrje, me argumentin se vëllai i tij, Altin Rexha dhe Edmond Gosa, vëllai i viktimës, u vran me njëri tjetrin pas sherrit që patën në datën 29 mars. Ai tha se kishte marrë vendimin për të vrarë Arjan Gosën pasi kishte informacione se ky i fundit donte t'i vriste familjarët. Në një dëshmi të dhënë më herët nga Habib Rexha, autori ka mohuar se të kishte planifikuar ngjarjen, duke pretenduar se Arjan Gosën e kishte parë rastësisht në lokal gjatë kohës që po kalonte. Ndërsa prokuroria ka ngritur akuzat për vrasje të planifikuar, duke parë edhe rrjedhorjen e ngjarjeve. Nga ana tjetër, shoku i tij, Ervis Kurti, ka mohuar se të kishte dieni mbi atë çfarë Habib Rexha kishte planifikuar. Konfindustria ka shprehur shqetësimin për rritjen e fortë të çmimit të karburantave më njëherë pas zgjidhjeve vendore të 14 majit. Përmes një deklarate përshtyp, Konfindustria vren se më njëherë në javën e parë pas zgjidhjeve, rriti çmimin tavan të naftës me 6 lek për litër, dhe kështu Shqipëria i rikthehet përsëri çmimeve të larta në rajon dhe nivelit krahasimor nga më të shtrenjtat në kontinent. Konfindustria vlerëson se vendimet e një pasnjëshme të bordit të transparencës në periudhën para dhe pas zgjedhore për çmimin e karburanteve krijojnë dyshime të arsyeshme se janë jo vetëm kundër interesit publik, por edhe përdorim për qëllim politike. I ku koha kur në Shqipëri gjetja e krahut të lirë të fuqisë punëtore përbën të avantazhin konkurues ekonomik, edhe vetë industrialistët europianë u janë drejtuar vendeve afrikane për gjetjen e fuqisë të lirë punëtore. Shtimi i kostos të fuqisë punëtore ndikuar nga rritja e herpasershme të pagës minimale, por edhe të pagave të punonjësve për të frenuar largimin masiv të profesionistëve, po krijon domosdoshmërinë e rimodelimit të ekonomisë. Disa kompani prodhuese dhe eksportuese për disa vite kanë nisur të orientohen drejt mekanizmit të aktivitetit dhe krijimit të vlerës së shtuar të bizneseve të tyre, nëpërmjet zbatimit të ciklit të mbyllur. Ndërmarrjet fason të përpunimit të peshkut, të cilat për vitesh e kishin u hatur së një ditë, sektori do të humbiste avantazhin e fuqisë punëtore ndikuar nga rritja e pagave për shkak të konkurrencës me rajonin, apo me vendet europiane ku shumica shqiptarëve po emigrojnë, kanë shtuar investimet për mekanizmin e prodhimit dhe krijimin e ciklit të mbyllur. Disa fabrika shohin më të leverdishme të furnizojnë direkt markat europiane me produkte të gatshme, sesa të punojnë për të tretët. Kryeministri Edi Rama zhvilloi këtë të shtunë një takim në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali, ku të pranishëm ishin stafi akademik, student shqiptar dhe të huaj. Gjatë fjalës së tij Rama theksoi se sjellja e dijes së universiteteve të huaja është domosdoshmëri. Ndërkombëtarizimi është prioriteti ynë për sa i takon universiteteve. Hapja e sa më shumë dyerve për studentët, për pedagogët në Europë dhe njëkohësisht sjellja e sa më shumë dije dhe eksperiencë nga Europa në universitetet tona janë një domosdoshmëri për transformimin e mëtejshëm të universitetit. Në turin e tij të falënderimeve Rama u ndal edhe në Selenis, ku falënderoi qytetarët që nuk dolën të votonin në zgjedhjet e 14 majit, pasi sipas tij refuzuan të mbështesin koalicionin Berisha Meta. Në 14 maj bën një hap të mençur. Bën një hap të mençur disa duke votuar për kandidatët tanë, disa tjerë duke mos dalë fare në votim. Dhe mos dalja në votim e një pjesë të tyre është kontributi më i rëndësishëm që ata kanë dhënë për të ardhmen e vendit tonë. Tension pra stacion, kështu po i përshkruajnë ngjarjet e fundit në veri të Kosovës, opozita dhe disa njohës të rrethanave politike në vend. Ata kanë bërë me dije se tensionet e djeshme në Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić
Duke i vendosur kryetar të rinj me policinë në objektet të komunave, janë bërë me qëllim të rritjes së tensionit për t'i arsyetuar veprime të ardhshme të qeverisë në procesin e dialogut me Serbinë. Në këtë mënyrë, sipas tyre, qeveria e Kosovës po përgatit terrenin për formimin e asociacionit të komunave serbe, i cili do të diskutohet përsëri në fillim të muajit të ardhshëm në Bruxelles. Kryetari i PSD-s Dardan Molliçi ka bërë me dije se këto veprime kanë legjitimuar para bashkësisë ndërkombëtare kërkesën për vetë qeverisë lokale. E ardhmja e vendit është në rrezik vetëm që kurt i taruaj aurën e politikanit që nuk bën kompromise. Por kompromise ndërkohë ka bërë, secilin më të dëmshëm se tjetrin. S'ka asnjë dilemë që të gjitha veprimet e kurtit në veri, përfshir këto të sotmet, e kanë legjitimuar para ndërkombëtarëve kërkesën për vetë qeverisë në veri. Kurti e di mirë që ky do të jetë efekti, por ai shqetësohet për një efekt tjetër, efektin e popularitetit të vet. Ai e ka vendosur veten dhe imazhin e tij përpara interesit Kosovës dhe sigurisë të qytetarëve të saj, ka vlerësuar Molliçaj. Sipas tij, veriu është çështje politike dhe çështje sundimi të ligjit. Problemi në veri dhe problemet me Serbinë janë politike dhe jo të sundimi të ligjit. Jemi totalisht kundër këtyre veprimeve. Jemi po kaj shumë kundër asociacionit. Vetëm ripërcaktimi i kufive si vullneti qytetarëve serb në veri dhe atyre shqiptar në Lugin është zgjidhja përfundimtare që e sjell paqen dhe pamundson konfliktin, ka vlerësuar Matej Molliçaj. Në të njëjtën mënyrë, tensionet e djeshme në veri ka parë dhe ish krye negociatorja e Kosovës për bisedime me Serbinë Edita Tahiri. Në profilin e saj në Facebook ajo ka shkruar se këto tensione do të sjellin lëshimin e radhës që kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të bëjë në dialogun me Serbinë. Sipas saj, Kurti vazhdimisht ka reaguar në këtë mënyrë. Tensionet në veri sjellin kompromisin e radhës të Kurtit. Kështu ndodhi krejt kohën e qysh ka filluar dialogu me Serbinë, ka shkruar Tahiri. Kurse analisti politik Ilir Mirena ka thënë se këto tensione janë në shërbim të dialogut me Serbinë. Në profilin e tij në Facebook ai ka shkruar se këto trazira janë vazhdimi i krijimit të zajednicës por me mjete të tjera. Aksionet policore për t'i vendosur tre kryetarët në zyrat e tyre në objektet komunale janë kritikuar ashpër nga ndërkombëtarët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian i kanë dënuar këto veprime duke kërkuar nga kryeministri Albin Kurti të rriqet. Sekretari i Shteteve të Bashkuara Anthony Blinken ka reaguar ashpër në lidhje me zhvillimet në veri, madje duke u shprehur se dënojnë fuqishëm veprimet e qeverisë së Kosovës. Përmes një shkrimi në llogarinë e tij në Twitter, ai e ka etiketuar kryeministrin Kurti duke i bërë thirrje të ndalojë menjëherë masat e dhunshme. Dënojnë fuqishëm veprimet e qeverisë Kosovës që po përshkallëzojnë tensionet në veri dhe po shtojnë jo stabilitetin. I bëjmë thirrje kryeministrit Albin Kurti të ndalojë menjëherë këto masa të dhunshme dhe të ripërqendrohet në dialogun lehtësuar nga BE-ja, u shpreh ai. Hyrja kryetarëve të rinj të Zveçanit, Zubin Potoku dhe Leposa Viçit në objektet e komunave nuk ka qenë i lehtë. Ata kanë asur në rezistencë të serve lokal të cilët kishin dalë para objekteve të komunave për t'i bllokuar hyrjet. Kjo ka bërë që policia të ndërhyjë për të shpërndar turmën duke përdorur edhe gaz lëcjellës. Ballafaqimi i policisë me protestuesit ka sjellë edhe lëndime të lehta për 5 zyrtarë të policisë. Në largim e sipër, protestuesit e revoltuar kanë ndjekur një vetur dhe kanë dëmtuar disa të tjera. Protestuesit në Zveçan pas një kohe kanë filluar të shfaqin dhunë, të fyejnë, të hedhin mjete të ndryshme të forta dhe shok bomba në drejtim të policisë dhe automjeteve zyrtare duke shkaktuar rrezik të drejtpërdrejtë dhe lëndime të lehta trupore deri tani ndaj 5 zyrtarëve policor, të cilët më pas janë kthyer në detyrën e tyre. Po ashtu janë shkaktuar dëme materiale ndaj 4 automjeteve zyrtare. Njërës prej tyre ja kanë vënë zjarrin. Dyshohet se në afërsi janë dëgjuar dhe të shtëna me armë zjarri, por që ende nuk dihet lokacioni sakt, është në komunikatën e policisë Kosovës. Pas largimit të turmave, kryetarët e tri komunave kanë hyrë në zyrat e tyre ku kanë qëndruar për disa orë. Në shoqërimin e forcave policore në orët e mbrëmjes ata janë larguar nga objektet e komunave, duke pretenduar se sërish do të kthehen aty dhe do të vazhdojnë punën normalisht.